gjithë shka që po kalojmë, duhet, duhet kuptojmë që Perëndia është në favorin tonë. Perëndia është duke bërë, duke vepruar gjithë shka në favorin tonë, për ne, për të mirën tonë. Pavarësisht se ne në mund mos ta kuptojmë, mos ta pëlqejmë, mund ta kemi menduar ndryshe, mund ta kemi planifikuar ndryshe, gjithë shka që Perëndia lejon, duke qenë ai sovrani, duke ditur ai, ne shikojmë vetëm për pak, vetëm shkurt, po ai duke shikuar për jetësin, duke shikuar gjithë shka që na duhet ne, e lejon gjithë shka, bile edhe të ligun duke na tunduar, ose duke na sprovuar, ose duke na qenë kundër nesh, ose të vështirësit dhe tjerat, që në fund fundit ai të triumfoj për lavdin e ti, edhe ne të rritemi, e të forcohemi, e të shenjtrohemi, e të bëhemi të pëlqyeshëm në birin e ti dashur. Pra gjithë shka ndollë edhe pse mund duke dhe vështirë, edhe si shtash i ligu mund t'a përdorë në të keqen tonë, gjithë shka është nën orkestrimin, nën dirigjimin, nën kujdesin, nën kontrolin, sovran të Zotit, ose të Zotit tonë sovran, dhe që është në favorin tonë dhe në fund funit është në të mirën tonë. Ju e dini çfarë thot Romakët kur Apostulli Paul është duke folur për të zgjedhurit e Perëndisë, për çfarë ka bërë Perëndia për ne, si na ka paracaktuar, na ka zgjedhur, na ka thirrur, e gjitha në rrallë. Tek Romakët 8:28, vargu i famshëm që thot: "Por Perëndia shkakton bën që gjithçka, pra Perëndia bën edhe i lejon edhe vepron edhe gjithçka të ndodhë, të bashkëveprojë për mirë për ata që janë të thirrur sipas thirrjes, ata që e duan Perëndinë dhe janë të thirrur sipas qëllimit të Perëndisë." Pra në qoftë se ti me të vërtetë don Krishtin, je i shpëtuar dhe je i thirrur nga Krishti për qëllimin e Perëndisë, për lavdin e tij dhe je i shpëtuar nga ai, gjithçka pavarësisht se si të duket, bashkëvepron për mirë për ne dhe për lavdin e Perëndisë. Ju e dini që ishte Perëndia që e çoi ose e lejoi, siç kemi folur herë tjetër, devocionin e javës tjetër, që e lejoi Jozefin të kalonte gjithë atë vuajtje për 13 vite me rrallë. E që të shpëtonte, pra e lejoj që të shkonte në burg të trajtoi nga vëllezërit e gjitha me rrallë, edhe qëndroi 13 vite në burg, 13 vite, duroi, jo 2 javë, 1 muaj karantinë, por 13 vite në sklavëri, në burg e tjerë e tjerë. Që ai pastaj që Perëndia e orkestroi edhe e bëri gjithçka ta kthej për mirë atë keqi që ata bën, që ta kthej në favorin e Perëndisë për lavdin e tij dhe për të mirën e popullit të tij. E çoja këtë pra dhe e pam herën tjetër. Edhe pse vështirësi për Jozefin, Perëndia ishte ai në favorin e tij dhe ishte gjithmonë me të, edhe në burg, edhe në sklavëri, gjithmonë ishte me të. Edhe e përdori të keqen e tyre, e vëllezërve, e tjerë dhe qëllimin e djallit, e tjerë për shkatruar popullin e Izraelit, e përdori Perëndia në favorin e popullit Perëndisë dhe për ta shpëtuar atë. Po ja ku shpëtuan, pra ja ku shpëtoi populli përmes Jozefit, edhe Perëndia i thot tani që të shkojnë në Egjipt. Shpëtuan pra nga Jozefi, sepse ishin pa ushqim etjerë tjerë dhe din që shkund blenë ushqim dhe Jozefi i thot vlezërve hajde një jetonin vej në Goshenit, tani në Egjipt, merë një dhe atin tim pra Jakobin. Edhe ata shpëtuan, por në qarë kuptimit shpëtuan? Qfarë kuptimit shpëtuan? Shpëtuan nga uria, nga kuptimi në kontekstin imediat, ata shpëtuan. Perëndia i qoi në Egjipt, edhe në fakt ishte Perëndia vetë, vinëre e pak më mrapa, ne do shohim që ata në Egjipt janë sklever. Pra, jo gjithmonë në çdo vend, dhe është i sigurt, në një kohë, një vend ku Perëndia të vendosë është i mirë. I njëjti vend në një moment tjetër, mund të jetë i keq dhe i rrezikshëm. Në momentin kur Jozefi ishte qeveritar, edhe ishte kryeministër në Egjipt, vendi dhe për të shkuar në Egjipt ishte mirë. Dhe Perëndia e çoi në Egjipt dhe Perëndia në fakt i thot vet Jakobit në kapitullin 46, vargje 3 dhe 4, i thot Jakobit Perëndia, atëherë Perëndia tha, unë jam Perëndia, Perëndia ati tënd. Mos ki frikë, i thot Jakobit të zbresësh në Egjipt, sepse aty do të bëj një kom të mall, bile jo vetëm që i shpëton nga uria, por i çon në Egjipt aty ku kishte ushqim, ku kishte tokë e tjerë, aty i bën një kom të mall. Unë do të zbres bashkë me ty në Egjipt dhe do të bëj me siguri pastaj, pra do të bësh një kombi malati, do të bësh që me siguri të kthehesh pastaj atje dhe Jozefi do t'i mbyll syt. Pra vini re,
Perëndia i shpëton përmes Jozefit dhe e çon popullin dhe Jakobin dhe i thot shko në Egjipt, sa është gjaj mirë. Ata zbritën bashkë, pra Jakobi shkoi në Egjipt, por çfarë? A ishte qëllimi i Perëndis kjo? Dhe a ishte mirë kjo apo ishte keq kjo? Në atë kuptim, atëherë ishte mirë, ishte nga Perëndia që ata shkuan në Egjipt, ishte Perëndia që çoi Jozefin atje për shpëtuar, Perëndia që çoi gjithë popullin atje dhe e bëri popull të madh. Por më vonë ndodhet në njëjtin vend situata ndryshojnë. Në fakt këtë gjë Perëndia e kishte caktuar se shkonte në Egjipt populli i Izraelit përpara se edhe Jakobi të kishte lindur, përpara se edhe Isaku të kishte lindur, përpara se Jozefi të kishte lindur, në fakt ja tha Abrahamit shumë e shumë vite më përpara. Në kapitullin 15 të Zanafillës, shumë përpara se të lindte Isaku, para se të lindte Jakobi dhe para se të lindte Jozefi, që është nipi i Abrahamit, Perëndia i tha Abrahamit, e kishte vendosur Perëndia, e kishte planifikuar, e kishte orkestruar. Perëndia i tha Abrahamit në kapitullin 15, vargje 13 dhe 14. Atëherë Zoti i tha Abrahamit, dije me siguri që pasardhësit e tu do të qëndrojnë si të huaj në një vend, që në do tjetë i tyre dhe do tjenë sklever dhe do tjenë shtypur nga njerëz dhe atje për 400 vjet. Por unë do të gjykoj kombin shërbysit e cili do të kenë qenë, pasaj do të dalin me pasurit të mëlla nga Egjipti dhe do të vinë prapë në tokën e premtuar. Vini re, në kontekstin imediat nuk kuptohen gjëra dhe aktorët. Vlezri e Jozefi janë duke vepruar keq, pastaj Jozefi vepron mirë, duke i shpëtuar ata, pastaj vdes faraoni, Jozefi vjen një faraon tjetër dhe vepron keq, por Perëndia e ka caktuar, e ka ditur, e ka profetizuar, e ka thënë këtë përpara se këta edhe të lindin. Do shkosh në këtë vend, do të qëndrosh atje për 400 vjet. Do të jesh sklever në atë vend, të huaj pastaj do të vi, do t'ju vizitoj, thot Zoti, do të gjykoj kombin i cili ju ka slavruar dhe t'ju çoj në vendin e premtuar. Ja ku janë pra në Egjipt, populli i Izraelit, Jozefi ka vdekur, vjen i faraon që nuk e njihte Jozefin, ai bëhet i keq me Izraelin, që në fakt ishin bërë një popull i madh, një numër i madh. Dhe djalli pa tjetër ka qëllim që prish punën e Perëndis dhe që katroj popullin e Zotit dhe e përdor pa tjetër i ligu mkati i djalli e përdorin faraonin për shkatruar, për shfarosur popullin e Zotit dhe faraoni vendos që t'i vrasë gjithë fëmijet e vegjel që lindin për t'i vrarë. Por, është interesante që kur Zotit pra i hedhin në Nil dhe don t'i vrasin fëmijet e Izraelit meshkujt, Zoti i shpëton Mojsiun në një mënyrë të mrekullueshme. E ama e vënë në një kanistër për të shkuar në lum. Por interesante është çfarë ironie, çfarë Zoti kemi ne. Është ironike, është shumë interesante, është shumë e mrekullueshme çfarë Zoti kemi ne që është në favorin tonë. Ndërkohë që faraoni ka vendosur që t'i vrasë gjithë meshkujt, gjithë burrat meshkujt. Dhe t'i hedhë në lumë e tjerë, fëmijët meshkuj, ndërkohë që Mojsiu është duke i vogël fëmijë, është në kanister dhe qanë në lumë, qëllon nga Perëndia që vajza faraonit zbret për t'u la në lumë, e gjenë fëmijën, e merë, e ja këthen prapë së amës për t'u lanë me pi, e rritë, e tjerë, vini re çfarë ironiet përdorë Perëndia. Faraoni donë që të shkatroj popullin Izraelit dhe vras fëmijet e popullit Izraelit, fëmijet e partë, para lindrit të fëmijës Izraelit, ndërkohë Perëndia çon vajzën e faraonit të shëtoj Mojsiun, i cili pastaj do të sillte gjykimin e Perëndis dhe Perëndia do të vriste para lindrit e Egjiptit. Kjo është e mrekullueshme. Kjo është vetëm dora dhe orkestrimi i Perëndis. Ndaj kur rritet Mojsiu, rritet si princ, i rritur në oborrin e faraonit, por kur rritet në kapitullin 2 të Eksodit, pjesa që do shohim sot është tek Eksodi, në kapitullin 2 të Eksodit në vargjet 11 dhe 15, nëse keni dëshirë për të shikuar, kur një ditë Mojsiu shikon që një Egjipt, po rrahte po kestrejtonte një hebre.
Ai qohet dhe e vret Egjiptasin dhe e mblon me rër, por dikush e pa, njerëzit e pan, edhe faraoni e merr vesh. Dhe kur faraoni thot vargun 15 e dëgjoi të flitej për ngjarjen që kishte ndodhur që Mojsiu kishte vrarë një Egjiptas, kërkoi ta vrasë Mojsiun. Por Mojsiu iku nga prania faraonit dhe u vendos në vendin e Medianit, në vendin e Medianit atje ku njoft me nusën e tij të ardhshme. Dhe pastaj rrin për 40 vjet atje për të kullotur delet e vjetrit vet. Ja pra ku umbush koha, Mojsiu është duke ruajtur delet e vjetrit vet për 40 vite në shkretir i ikur lark nga faraoni, nga frika e vrasjes, dhe ja ku umbushet koha për 400 vite, pasi kishte thënë për Abrahamin për 400 vite, mbushet koha që populli i Zotit të dal nga Egjipti dhe Mojsiu që është duke ruajtur delet e vjetrit vet shef këtë ferrishte duke u djegur, pra është Zoti që e thirr Mojsiun për shpëtuar pastaj popullin e tij. Le të shohim tani pjesën që do shohim sot, kapitullin 2. Kapitullin 2, vargjet 23, po fillojmë nga 23-shi deri te kapitulli 3, vargjet 11. Thot, por kur ndolli, pra ndolli që mbas një kohë të gjatë, vdiq mbreti i Egjiptit, dhe bitë e Izraelit, rënkonin për shkak të sklavërisë. Ata bërtitën klithën tek Zoti dhe britën atyre për shkak të sklavërisë, u ngjit deri tek Perëndia. Kështu Perëndia dëgjoi rënkimin e tyre dhe Perëndia ju kujtua beslidhja që kishte përfunduar me Abrahamin, kishte bërë një beslidhje Perëndia dhe Perëndia mban fjalën. Tha do ta çoj popullin, do t'ja jap këtë tokë popullit tim, pasardhësve tu. Dhe i tha do rrini, tha Abrahami për 400 vjet atje, pastaj unë do t'i vizitoj, do t'i kthej prapë këtu. Ju kujtua beslidhja, ju të kujtua premtimi për Perëndis, jo se kishte harruar, por erdhi koha u përmbush koha. Dhe Perëndia shikoi bitë e Izraelit dhe Perëndia u kujdes për ta vinë re, vargu 25. Perëndia shikoi bitë e Izraelit u mbush koha për të mbajtur Perëndia premtimin dhe Perëndia u kujdes për ta. Ndërkaq Mojsiu në kapitullin 3 tani, ndërkaq Mojsiu po kulloste kopet e Jetros, vjerrit të tij, dhe ishte që ishte pra prifti Midianit, dhe ai çoi kopen matan në shkretir, pra përruante në shkretir deri dhe arritin malin e Perëndis në Horeb. Dhe angjëlli i Zotit ju shfaq në një flak zjarri në mes të një ferrishteje, Mojsiu vështroi dhe ja që ferrishtja po digjej nga zjarri, por nuk konsumohej, nuk mbarohej. Atëherë Mojsiu tha, tani do të zhvendosem për të parë këtë shfaqje, pra Zoti ishte duke djegur atë ferrishte, për shfaqet Zoti, por ferrishte nuk djegit edhe pse ka zjarr të vazhdushëm. Mojsiu tha, tani do zhvendosem, do afrohem për të parë këtë shfaqje malështore, këtë çudi. Pse ferrishtja nuk konsumohet? Zoti vuri re që ai ishte zhvendosur për të parë dhe Perëndia nga mesi i ferrishtes e thirri nga zjarri. Mojsi, a ju përgjigj, ja ku jam. Vini re çfarë thot Perëndia, spari. Tregon se kush është ai sa i shenjtë është ai Perëndia. Pastaj Perëndia tha, mos u afro këtu, mos u afro, ne ti jem katar, unë jam i shenjt, mos u afro, nuk mund të afrohesh. Hiqi sandalet nga këmbët, sepse vendi në cilën ndodhesh është i shenjt. Jo se vendi ka një gjatë veçantë, sa vendi i shenjt, se ka vendet shenjta, por vendi është i shenjt sepse Perëndia është aty. Aty kur është Perëndia, gjithçka ku është Perëndia është e shenjt. Në çdo vend, në çdo kohë, në çdo moment ku Perëndia është, aty është e shenjt. Pra vendi u bëj shenjt sepse Perëndia u shfaq në atë ferrishte. Pastaj i tha këto fjalë, vini re për të kujtuar kush Perëndia i ku ishte. Perëndia që kishte bërë premtimet. Unë jam Perëndia i atit tënd. Perëndia i Abrahamit, më niman kam premtuar Abrahamit. Perëndia i Isakut, Perëndia i Jakobit. Mo dhe Mojsiu kur dëgjoi kush është ky Perëndi, se në atë kohë kishte idhuj shumë, por ishte vetëm një Perëndi, por kur dëgjoi
që është Perëndia i atit të tyre të pasasve të Abrahamit, Isakut, sepse i dinte historik Mojsiu. Si Mojsiu fshehu fytyrën sepse kishte frikë, shikonte Perëndin. Kur ne përballemi dhe shikojmë dhe takojmë Perëndin, as të shajt, as të përsosur, ne themi, ne të merrohna, ne mjerohna, për shkak se kush jemi ne. Vini re tani, vargun 7, dhe kjo është e mrekullueshme. Dhe Zoti tha, sigurisht që kam parë pikëllimin e popullit tim që ndodhet në Egjipt, dhe kam dëgjuar britmen e ti për shkak të shtypsëve ti, sepse i njoh vuajtjet e ti. Vini re, nuk është Mojsiu këtu që shkon tek Perëndia për t'ju ankuar për popullin e ti. Populli i Zotit ishte në Egjipt. Okej? Okay? Mojsiu kishte ikur nga Egjipti dhe për 40 vite ishte në shkretir. Egjipti, Mojsiu as nuk e dinte ndoshta, as nuk e kuptonte, as nuk e dinte çfarë po ndodh. Nuk shkoi Mojsiu duke u lutur Perëndis, o Perëndi, shpëtoje popullin tënd. Jo, është Perëndia që e din, që e shikon, që e kupton, që e din çfarë po ndodh me popullin e tij. Dhe shkon dhe takon Mojsiu në shkretir dhe i tregon Mojsiu çfarë po ndodh me popullin e tij dhe planin e Perëndis. Perëndia i tregon planin e tij i Mojsiut. Nuk i thot Mojsiu planin e vet Perëndis, por Perëndia i tregon Mojsiut planin e tij për ta shpëtuar popullin duke përdorur Mojsiu. E vini re tani vargun 7. Zoti i tha atij, Zoti i tha. Sigurisht, pra me siguri, me vedije, është e sigurt. Ashtë e sigurt që Perëndia e shef, Perëndia vëllezër motra, na njeh, na kupton, na shef, e din ku jemi, çfarë po kalojmë, nuk e na nevojmë i tregu ne. Patjetër ne i tregojmë në lutje, bisedojmë me të, por Perëndia e din gjithçka, njeh gjithçka, shef gjithçka. Vini re çfarë thotë, kam parë pikëllimin e popullit tim që ndodhet në Egjipt, e kam dëgjuar, e kam parë, shikoni shqisat, syt, e kam parë, Perëndia shef gjithçka. Thot e kam dëgjuar, e dëgjoj britmen, e dëgjoj rënkimet, lutjet, nevojat, jo vetëm e shof, e dëgjoj. Edhe i njoh, e kuptoj, e njoh, e vuj, e kuptoj, e vujtjen, e njoh, e di çfarë po kalojnë. Vëllezër modë, kjo është e rëndësishme për ne, ne kemi një Zot, ne nuk kemi një illull, pa vesh, pa sy, ne nuk i lutna një statujet, një Zotit vdekur, një Zotit ngur që nuk ka sy, nuk ka vesh, nuk kupton, nuk ka zemër. Perëndia jonë është një Perëndi i gjallë. Perëndia jonë ka sy, Perëndia jonë ka vesh, Perëndia jonë ka zemër. Perëndia jonë e din përpara se ne të shkojmë, të tregojmë atij që çfarë po kalojmë. Dhe vini re çfarë thot në vargun 8. Kështu zbrita, pra zbrita thot vetë Perëndia, kam zbritur tani, i thot Mojsiu, tash po i tregon Perëndia çfarë po bën Perëndia, jo çfarë po bën Mojsiu. Mojsiu as ja ka iden çfarë do ndodhi, ne do ta shohim më vonë, që Perëndia Mojsiu nuk don as shkojë në fakt ta bëj këtë punë, nuk don që ti bindet, ka frikë të shkojë përballat me faraonin e tjerë e tjerë, ka frikë përballat me popullin, se thot kush do të thonë ata kush je ti e tjerë e tjerë, do ta shpjegojmë herën tjetër. Por thot Zoti po i tregon çfarë din, çfarë shef, çfarë kupton, edhe çfarë premtimit ka dhënë dhe çfarë planit ka për popullin e tij. Perëndia është në favor të popullit të tij pavarësisht të po kalon vështirësi në këtë moment, Perëndia është në favorin e tyre. Dhe Zoti thotë, në vargun 8, dhe zbrita, kam zbritur, pra kam zbritur për ta çliruar nga dora e egjiptasve dhe për ta çuar nga ky vend në vendin më të mirë. Pra do t'i jap atë që i kam premtuar, ti po kalon të vështirësi, por Perëndia nuk t'ka harruar, shef, kupton e din, dhe është në favorin tënd, është për të mirën tënde, për ta kaluar këtë, sepse do të çojë në një vend që është më i mirë, ku rrjell me të vërtetë shumë është mjalt, vendi ku ndodhen Kananejt, Hitejt, Amorejt, Perizejt, Hivejt dhe Jebusejt, atje ku i kishte premtuar Abrahamit. Dhe tani ja britma bijve të Izraelit ka arritur deri tek unë. Pra fletë Perëndia për vetën, pra unë e di, e kuptoj, po zbres, e tjerë, tjerë. Vini re që farë thotë në vargun 9, në pjesën 2. Jo vetëm që britma Izraelit ka të fletë për dy grupe tani, po fletë dhe për Izraelin, po fletë që janë në sklavëri, po fletë dhe për Egjiptin që janë sklavërusit, ose armiku. Perëndia e njeh dhe e kupton çdo situatë tonën, dhe e din pse, dhe çfarë po bën dhe armiku janë, nuk është i paditur. Nuk Perëndia nuk kanë kontrol gjithçka, jo vetëm ne që jemi të tijet,
ka në kontrol dhe e din që po ndodhë dhe që po bënë dhe ata që nuk janë të tijet ose kundër shtarët e ti dhe a i le janë edhe pas taj dhe pranë si që i peqena ti kur të përbushet koha si pas pranit ti vinjere e thote kam tani ja britma vitit Izraelit ka rritur deri të kun dhe kam parë gjithashtu se si e Egjipta si të shtypin sa e mrekullushme jo vedem që shoh popullin tim qëfar po kalon unë shoh edhe kuptoj dhe e di dhe armiste tyre qëfar po bajnë dhe si po i shtypin sa të ligjë janë, sa të këqi janë sa të poshtër janë Përëndia në njef ne, është favorin ton, i dhimësëm i ne, por edin dhe të keshen të ligen, të keshen e kësaj bote, mkadin e kësaj bote, liksin e djallit që do të apërdorin kundër nesh, shtypsit ton, përçmusit ton, gjithë shka që është kundër nesh, njef dhe ne që jemi të tijet, njef dhe din dhe kupton, dhe armikun ton. Pra ne, ja që farë thot Përëndia, pra ndaj, nga që une njef dhe popën e ti, tim, është mbushur koha, është përmbushur koha e profecis dhe e qëfar kam premtuar ka ardhur koha tani për t'in zjerur ata veti qova atje për një qëllim të mirë tani ka ardhur koha se po kaloj një kod vështirë për t'in zjerë prap për një qëllim të mirë i qoj për një qëllim të mirë në Egjipt në t'njajtin vend në një kohë të caktuar ishte mirë në t'njajtin vend në një kohë tjetër ashte keqe i qoj vetë në Egjipt për t'i shpëtuar, tani prapë po i nxjerr nga Egjipti për t'i shpëtuar, për t'i çuar në tokën e premtuar. Dhe i tha prandaj, nga që unë e kam dhënë premtimin, është përmbushur koha, ka ardhur koha, ata po më luten mua, unë i shikoj, unë i dëgjoj, unë i kuptoj të mit, por edhe kundërshtar dhe çfarë po bëjnë dhe sa të këqij janë. Prandaj, tani është konkluzioni. Prandaj eja ti, për do të përdorë pra, mi si unë nuk e ka i denjë të gjohë, nuk i din. Pra ndaj, eja, dhe unë do të dërgoj të faraoni, me qëllim që ta nxjerrësh popullin tim, bitë e Izraelit nga Egjipti. Ky është plani. Tash hajde, mi si, hajde ti, populli është atje, mi si jo shkretir, 20 vite atje u stazhënua, mi si u bë gati, për këtë punë, Tani shkon për Elia dhe merë Mojsiun dhe i tregon gjithë shka ka ndollur, gjithë shka po ndoll. E i thot tani hajde ka arë koha. Ka arë koha e di që apo bajnë të listë kundër poplit tim, e di që apo kërkan poplim dhe qëfar nevojit ka. Unë e kuptoj, unë e shikoj, unë e dëgjoj. Unë jam sovrani dhe unë do të bëj. Pra ndaj eja, do të dërgoj të faraoni me qëllim që të nxjerrësh poplin tim. Ka arë koha ti, do të nxjerrësh poplin tim dhe shkosh të faraoni. Do të nxjerrësh bitë e Izraelit. Popullin tim do të nxjerrësh e do të çosh në vendin e mirë. Vëllezër motra, ne kush jemi ne? A kemi idenë kush jemi ne? Ne jemi populli i Perëndis. Po jo në kuptimin etnik. Jo në kuptimin se jemi bërë populli i Perëndis siç u bën hebrejt që zgjolli Zoti dhe u rrethpren dhe ishin populli i tij në kuptimin etnik. Ne jemi populli i tij në kuptimin shpirtëror, aq më shumë ne nuk jemi të rrethprerë në mishin ton, ne jemi të rrethprerë në zemrën ton, Perëndia na ka dhënë një zemër të re. Perëndia ka dhënë për ne Jezu Krishtin, birin e tij të çmuar. Perëndia na ka blerë me një çmim të pamatshëm. Jezu Krishtin ka dhënë për ne. Ne jemi populli i tij, ne jemi populli i Perëndis. E sa të jemi në këtë tokë, ne duhet ta dimë vëllezër mota që ne nuk jemi të sigurt. Edhe një event, ai event që mund të jemi të sigurt tani, nëse mund të jeti pa sigurt. Vendi jot, familja jote që sot është e sigurt, nëse mund të jetë pa sigurt. Puna jote që sot është e mirë e sigurt, nëse mund të jetë pa sigurt. Shëndeti jot që tani është i sigurt, nëse mund të jeti pa sigurt. Nuk na ka premtuar Perëndia që do të jemi këtë botë pa prekshëm kuptimin fizik. Na ka premtuar që do të jetë me ne. Na ka premtuar që ai na shikon ne, na dëgjon ne, na kupton ne, është në favorin ton. Jo vetëm ne, por e din çfarë po kalojmë ne, e din çfarë kush po na përndjek ne, e din kush po na bën të keqën ne, e din armikun ton, virusin, smundjen, ligën, përndjekjen, e din gjithçka, gjithkan jo vetëm ne, por kush është kundër nesh. Dhe ai lejon që gjithçka të bashkëveprojnë për mirë në kohën e caktuar kur ne shkojmë tek ai. Ti kërkojmë ati hirë dhe mshirë dhe ti lutemi ti përgjërohemi ati
E të shkojmë të ka i për kush është, jo për çfarë na jep, por kush është ai vetë? Ai do tjetë dhe është gjithmonë. Çfarë mund tjetë tani, mund tjetë kesh më vonë. Por e mira jo nuk është ku jemi, gjoj e këtë vlezër motra. E mira jo nuk është ku jemi dhe që po kalojnë. Nuk ka rëndësi ku jemi dhe që po kalojnë. Mund tjesh në një vend vështirë, mund tjesh duke kaluar një situatë vështirë. Mund tjesh një vend mirë, mund tjesh kaluar një vend situatë shumë të mirë. Nuk ka rëndësi ku jemi, nuk ka rëndësi që po kalojnë. E mira jo në është kë kemi me vete dhe kush është në favorin tonë. Dhe gjoj një dhe njëherë. Nuk ka rëndësi ku jemi dhe qëfar po kalojnë, rëndësi ka kë kemi me ne, kush është në krahun tonë. A jemi në krahun e fitimtarit, a jemi në krahun e kampionit, a jemi në krahun e mbretit, a jemi në krahun e fitimtarit. Nuk ka rëndësi ku jemi dhe qëfar po kalojnë, ka rëndësi me kë jemi dhe kush është me ne me favorin tonë në këtë situatë që po kalojnë. Ashtu si psalmisti tha, ti do t'jesh me mua kërën t'kalojnë në luginën e hijes së vdekjes. Ti do t'jesh me mua shkopi jotë dhe thupra jote, ti do jesh bariu i mirë, do jetë me ne gjithmonë. Në gjithçka ku jemi dhe çfarë po kalojmë, ai është me ne, ai është favorin ton, ai ka dhënë Krishtin për ne. Çfarëdo që po kalon, kudo ku je, çfarëdo situate që ti gjendesh, duhet të dish këtë gjë vëlla e motër edhe ti inkurajohesh sot. Perëndia jonë është i zgjallë, Perëndia jonë është i zgjuar, Perëndia jonë është i vërtetë, Perëndia jonë është në kontroll, Perëndia jonë është dirigjent. Përëndia jonë e din, përëndis tonë si ka kaluar asë një gja. Përëndia jonë shikon gjithë shka, përëndia jonë shikon gjithë shdo veprim tonin dhe të kundër nesh, përëndia jonë dëgjon gjdo klith, gjdo lutje, gjdo përgjërim, gjdo zemër që rrëh dhe i përqërohet dhe i kërkon ndima ti, por jo vetëm tanën. Përëndia vla e motër njef edhe njef mirë armikun tëndë. Edhe është i përbetuar jo në këtë kohë, por kur të vinë koha, t'i japë se cilit si pas asaj që a i ka caktuar, atyre që janë në Krishtin, jetë për jetëshme, falje, dashuri, e jetë me bolek, e jetë me kuptim për jetësin bashkë me të, atyre që janë kundër ti, kundër vullnetit ti, kundër dashamirësis ti, kundër hirit ti, atë që meritojnë drejtsin e ti, drejtsin e ti, dhe humbje dhe larg prezencës ti në jetë jetëve. Pra edhe herë, vëlla e motër, kujto çfarë është tema për sot. Perëndia është në favorin ton. Perëndia është me ty, Perëndia po lejon që gjithçka dhe po bën që gjithçka të bash veproj të veproj për mirë, në fund, në finale, pavarësisht më duket tani keq ose vështirë në momentin e caktuar, në këtë moment, në të ardhmen, në afat gjatë, në kuptimin e përjetshëm, shikimit ti, qëllimit ti, për lavdin e ti dhe për shëjtërimin tanë, për të mirën tane, a i përbanë gjithë shka është e duhur, e mundur, për lavdin e ti dhe për të mirën tane. Pavarësisht ku je, dhe qëpar po kalon, mbaj mend, me kë je, kush është me ty, kush është në favorin tënë, jo ku je që po kalon, kush është me ty, kush është në favorin tënë. Kjo është mrekullia jonë. Jo do të nuk do ta kemi të lehtë, po do ta kemi me të. Do të jemi përgjithmonë me të dhe ai nuk do të largohet kurrë nga ne. Ai është i njëjtë dje sot dhe për jetë. Atij qoftë lavdia në jetë jetëve, në shekuj shekujve, në kishën e tij, në Krishtin Jezus. Amen.